Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Dikush ju ka dhënë një punë për të bërë dhe më pas është tërhequr pa ju udhëzuar. Kjo gjë ju ka bërë të ndiheni të hutuar dhe të irrituar. Mos u ndjej detyruar për të punuar nëse nuk të jepet trajnimi i duhur. Është më e matur të presësh sesa të gabosh dhe të duhet ta ribësh sërish. Më mirë sigurt sesa keq. Demi. Qëndrimi i mbyllur mund të jetë gjëja më e mirë për të bërë sot dem. Ju mund të ndjeni dhimbje fizike të parësyetuar, por mos harroni që mund të jenë rezultati i pasivitetit, sesa ndonjë keq funksionimi jo të rënd. Ndaj lini pas pretendimet dhe dilni për një shëtitje argëtuese. Kjo do ju fshi kujtimin se si jeni ndjerë më parë. Binjakët. Një antar i familjes mund të mungojë sot pa asnjë shpjegim. Ndaj me të drejtë ju binjak mund të shqetësoheni, por në vend të ngrini alarme, yjet këshillojnë të qëndroni të qetë dhe të kryeni disa telefonata informuese. Me siguri në fund do të merrni përgjigjen e kërkuar. Gaforia. Sot gaforia mund të ndjejë mungesën e komunikimit me një antar të familjes apo një fëmijë. Mund të keni ndjesinë se ky person nuk po sillet normalisht dhe në formë miqësore dhe nuk tregon pse. Arsyet mund të jenë të panumërta, bëni durim dhe gjëra do rikthehen si më parë. Luani. Me siguri sot jeni duke punuar në një projekt që kërkon goxha durim dhe maturi. Pavarësisht se sa e vështirë është, nuk mund të gjeni një mënyrë më të mirë për të vazhduar. Ndoshta do ju haj kohë, por kurseci nuk duhet të ikni dorë. Në fund të ditës do vëreni që gjërat kanë marrë drejtim. Virgjëresha. Intuita juaj po funksionon në një nivel shumë të lartë, Virgjëresh, përveç asaj që ka të bëjë me familjen tuaj. Pavarësisht se sa përpiqesh, nuk po mundni të kuptoni asgjë nga ato që ju kërkojnë të afërmit. Mos e stërmundo veten për këtë. Ndonjëherë, njerëzit thjesht duhet të mësojnë përmes përvojave të tyre. Peshorja. Mesazhet telepatike që po merrni nga një mik apo i afër mund të duken të ngatruara sot, peshore. Kjo mund t'ju shqetësojë, veçanërisht nëse personi është normalisht praktik dhe racional. Megjithatë, mos harroni që të gjithë kemi ditë të këqija, ndaj bëj durim sa të kalojë kjo situatë. Akrepi. Sot akrepi është në gjendje shumë të keqe për shkak të problemeve financiare. Mungesa e parave po ju bën të humbisni arsyen. Mundohuni të jeni racional. Ndoshta shqetësimet tuaja janë më negative se sa realiteti i situatës. Jini objektiv dhe verifikoni vetë buxhetin tuaj. Nuk ka asgjë që nuk mund të tekalohet. Shigjetari. Mund të gjendeni në mesin e disa raporteve kontradiktore dhe të afërmit mund ta ngatrojnë çështjen edhe më shumë. Ju shqetësoni kryesisht se si do të ndikojë kjo te ju. Përgjigjja është ndoshta shumë pak dhe vërteta do të dalë në dritë shumë shpejt. Britjapi. Disa informacione spiritualiste misterioze mund të duken tërheqëse, por do të shtojnë konfuzionin te Britjapi. Ndoshta duhet të verifikoni para se ta merrni të mirëqen. Kërkojeni miqve, t'ju rekomandojnë libra më të mirë. Ndoshta dhe vet mund të bëni një udhtim në bibliotekë ose më thjesht shihni çfarë keni në dispozicion në internet. Ujori. Intuita juaj ujor mund t'ju orientojë në një drejtim që duket në kundërshtim me atë që ju thot logjika dhe praktika. Kjo do ju verë në një gjendje të vështirë mes dilemave nëse duhet të përpiqesh të jesh praktik apo të ndjekësh zemrën. Mos e merrni vendimin sot, pasiguria do të sqarohet shumë shpejt. Peshqit. Problemet familjare mund të jenë të lidhura sot me një mik apo partnerin tuaj që ndjehet i pavendosur, duke i bërë edhe peshqit të pafuqishëm. Bëhet fjalë për disa probleme komunikimi, veçanërisht nëse kërkohet vendosmëri. Mos u përhum në vorbullën e situatës, por vini në dukje faktet dhe inkurajoni mikun tuaj të konsiderojë çdo faktor me qëllim për mirësimin. Horoskopi në Top Albania Radio.